Përshëndetje miq. Në ditën e sotme do përgatisim një tavorizi me mish qengji. I shikojmë të gjitha procedurat rradh. Këtu kam 1 kg mish qengji, kam më shumë pjesë brinje të qengjit. I vendosim në një tenxhere. I shtojmë 2 gjethe dafine, i grim piper të zi dhe shumë pak kripë. Të gjitha do t'i mbulojmë me 1 litër e gjysëm muj. Do t'i vendosim në zjarë, do t'i zim vetëm 15 minuta. Ku fillon të vloj, mishi fillon të nxjerrin këtë shkumën e bardhë. E pastrojmë shkumën. E lëm mishin të vloj, ne merremi me përgatitje në orizit. Kemi një qep të plot, e presim në kubik të vegjel. Nuk kërkon shumë për vërës kjo tavë, nuk të shtoj dhe shumë erza, sepse duat të ndihet aroma e mishit të qengjit. E grim qepën do ta vendosim në një tikan të thell, duke i shtuar 50 ml vaj ulliri. Është e rëndësishme që të gatuaj me vaj ulliri, pasi është i shëndetshëm. E vendosim në zjarë. Këtu kam 3 filxhan çaj me oriz. Do përdor oriz kokur gjatë dhe kokur umbullak, gjithmonë i bëj raportin gjysëm për gjysëm. Pasi që e pas kuqet për 5-6 minuta, do shtojmë orizin. Natyrisht që e lajmë në ujtë të bolë orizin më parë dhe e kullojmë. I japim një skuqe të letë, derisa të ngjisin në fundin e tiganit. Ndërkohë dhe mishi ka zier, e regulloj me kryp, i shtojmë pak piper të zi, dhe do shtojmë 7 filxhan çaj me lëng mishi. Sigurisht është mishi i qengjit që kemi zier më parë. I bëjmë një përzierje dhe sa po të filloj të vloj e transferojmë në tavë. E vendosim në tavë duke i shtuar sipër mishin e qengjit të zier jo plotësisht. Do e sistemojmë në tavë dhe tava është direkt për në furrë, do e pjekim për gati 20 minuta në 200 gradë. Kjo është gjendja e tavës pasi e shpjekur, është plot aromë e mirë, gjendja është kjo, orizi është tepër i shkrifët dhe shumë i shijshëm. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.